Prokuroria e posaçme antikorrupsion ka lëshuar 18 urdhër arreste këtë të mërkur të akuzuar për një grup të strukturuar kriminal dhe kontraband. Burimet bëjnë me dije se deri më tani janë ekzekutuar 11 urdhra dhe me misin e të prangosurve është edhe i shofiri Ardi Veliut në kohën kur ky fundit ishte drejtori përgjithshëm i policisë së shtetit. Sokoli Drizi akuzohet për madhra kontraband. Gjithashtu, pranga ka rënë bashkëshortja e tij dhe dhëndri tyre, ndërsa në arrest shtëpie dhe detyrim paraqitjes pa ka lënë dy vajzat e Idrizit. Në pranga gjithashtu janë vënë dy efektiv të kufirit Tursit, ndërsa pjesa tjetër janë shofer kamionësh. Operacioni është zhvilluar në Tiranë, Lezhë, Shkodër e Tibër. Të njëjtat burime shprehen se këta persona merren me ora të vjedhura nga jashtë vendit dhe sillni në Shqipëri. Të arrestuarit akuzohen për kontraband madhrash, mos deklarim të tohollave në kufi dhe grup të strukturuar kriminal. SPAK ndërkohë po punon për identifikimin e personave të tjerë të përfshirë në këtë rrjet, pasi ka dyshime të forta se mund të jenë edhe efektiv të tjerë që kanë bashkëpunuar me Idrizin.